Mirë dita dhe mirë se vjeni në kuzhinën time, unë jam Rimonda. Sot e kam një recetë për juve për do makarona shumë të shpejta, sepse nuk kanë shumë punë edhe nuk kanë nevojë me mi përdor 3-4 tenxhere, afërtere ose gota e kse, luge, piruna e shkamas, po veç një tenxhere edhe mo këto perimet e këto që i pregatitni përpara. Thash që kalzon, se t'ja kalzoj edhe juve që shbon, sepse jam pak ma shpejt, edhe në kohën e mram që s'pata shumë ko me bo video, po m'ju kalzo drejt në kashtin ona ime, ojna të përshëndes edhe ty me këtë video, tash besoj kur ta sheko me kesh, ko me thonë, o kuku qyqen pas ka përmene dhe mu, po nejse, se pardje kesh të ajo edhe në tha, oj Rimon, tha, hajte mo, kur e te qite edhe ti këtë video, thash pëse ojna, thash nuk kam koj, thash jam të shkru, thash për moment nuk muj, ta, hajde më kam qef më të po, thash po dhja i tun po, që tun dha po kam qef më të po në video, dhe mjë kalzo drejt, ma ka bo pak si shtypje, dhe më shtini me bo video, të shpër që ata e keni këtë recetësot. Po, më s'foli shumë, se e zgata pak, për bërse si kush gjëherë që ja të regojo në këto që im lidhë i kitë bashkë, sot nuk ja kalzoj, po fillojmë direkt, dhe ishe një hap mas hapi që shbot, dhe ta sot fillojmë. Tash mas pari e fërgëj mishën e bardhë pak në vaj u liri. Mas e kom fërgut ash një 4 minuta, ja qes këto dëmotet në copat vogla që janë të preme. Edhe mushë këtë azin pak me ujë, ja vaj qështu dhe ja qesë edhe këta. Tash ja qesë këtu një 3 thelba hudër që i kumprin këtë makinën. Edhe një kepë këtu që i kumbon copat vogla me këtë makinën, unë e këtu i kumpërdur të kuqe, për nuk është pa tjetër mund i mi qitë edhe të bardhë. Tash edhe një spec djekës që shtonë copa dvogla. Tash do domate dvogla, që shtonë gjysë, për gjysë i daj. Këtu tash e kam edhe një kësi cukini, i thomi në Gjermani, po më do kështë qëpë pithojshin kumbull. Edhe këta e daj që shtonë copa dvogla dhe eshtin ta. Kënë të ra që ta. Ta shë qësë do shlak. Gjus lugë kryp. Gjus majdonas. Gjus rigon. Një grosh borzilok. Edhe tash i përzini hap mirë. Dhe tash në fond 250 gram makaruna. Këtu mundi me përdor qëfare kini me rak jo. Edhe i përzim. Dhe tash ja qes edhe një tas uj, që i këm përdur, kjo të këshyri saj ka, 400 gram. Edhe im loj, edhe tash ishti muzi. Tash këtu i lo muzi një 5 minuta me një dzeci sa matë modhe, edhe masani tani anali edhe i lo numrin 4, për një 10-15 minuta që muzi nërveti. Tash janë zinë një 10 minuta me atë nëzëtësien e mesme, edhe tash e kumë nalë shpëretin këtu numrin 2, do me thonë sa ma ullët, edhe tash një 5
minuta ose 7-8 minuta i loqë shto muzi, edhe pazi ti përzite edhe njëherë. Shpresoj që ka pëlqy video dhe keni edhe ju tash një ide shka më pregatit për drek. Perimet deshtat ju tha muni mi ndru këtu edhe me shni qëfare ju pëlqen juve ose ma interesant shka është shka ju, ato që ju pëlqen fmive se ka një herë kur pregatit me dishka ma shumë i këshyrë me e hajnë fmita jo e për që ata muni mi ndru edhe mu kom pak kreativ me qitë shka keni ju qef. Shka deshta mi e thënë tjetër sen, i thash edhe parzit në video, amo e kini pa nuk ka shumë punë, nuk do të minit të e përgati, veç një 3-4 herë që e këmë përzi masa ne, edhe bohën shumë të mira, për ato që i kanë qef që i thojnë të nam janë zedhë funin, muni edhe mi shti krej që shtu që shi keni me një formë, edhe mi qiti djathë për mi, asë i ka shkavallë, edhe mi shti në furë për një 10-15 minuta, veç sa më resh këtho mena, edhe ashtu ju knoqin kret, po për ato që janë si one edhe sun pritin, muni që shumë i hongër, bonë shpejt edhe janë shumë të mira. Faleminderit shumë për shikim, ju përshëndes për zemërsisht, kaloni sa më mirë tash në vikend, dhe inshallah më miru pafshim në emisione tjera. Ciao! Duket kom thonë në video patligjona e jo domate. Unë e thashtë kështë për më qëtë, në foto ku ka të një gjëzu. Qyqe!